Mirëmëngjesi të nderuar teleshikues të Drita Televizion, të jemi së bashku në emisionin What Happened Today. Çfarë ka ndodhur sot? Data sot shënon 10 korrik dhe ne kemi përgatitur disa informacione në lidhje me ngjarjet më të rëndësishme që ka ndodhur në këtë datë. Ku ju ftoj që t'i ndiqni. Dhjetë korrik. Ngjarje 1850. Nënkryetari amerikan Millard Fillmore mori presidencën pas vdekjes së presidentit Zachary Taylor. 1890. Wyoming u bë shteti 44 i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. 1943. Forcat amerikane dhe britanike pushtuan Sicilin gjatë luftës së dytë botërore. 1951. Në Kaesong filluan bisedimet për përfundimin e luftës koreane. 1973. Bahamat fituan pavarësinë pas pushtimit kolonial 300 vjeçar britanik. 1989. Mel Blanc, zëri i personazheve të filmave të animuar Bugs Bunny, Daffy Duck dhe Porky Pig, ndroi jetë në moshën 81 vjeçare. 1991. Boris Jeltsin dha betimin si kryetar i parë i zgjedhur me vota demokratike i Republikës Ruse. 1995. Nobelistja Aung San Suu Kyi u lirua përkohësisht nga arresti mbi 6 vjeçar shtëpiak në Birmani. Lindje. 1980. Lindi Jessica Simpson, aktore dhe këngëtare nga SBA. 1931. Lindi Alice Munro, shkrimtare kanadeze, fituese e çmimit Nobel për letërsi. Vdekje. 2015. Vdiq Omar Sharif, aktor filmi egjiptian. Ndërkohë kemi përgatitur për ju biografinë e Josif Budës, i cili si sot e 33 vite më parë u vra nga sampistët. 33 vite më parë, mbrëmjen e 10 korrikut të vitit 1990, u vra në lagjin Sallbeg nga sampistët njeriu Josif Budo. Të nesërmen kur arkivoli arritën në qendër të qytetit, i mbajtur në krangat të rinjt, nga masa e madhe njerëzve, u shtuan thirrjet, poshtë qeveria, hakmarje. Enver Hitler, Hekuran Slobodan, hakmarje, hakmarje. 1945-1990, kryetari seksionit të punëve të brendshme të Kavajës, njoftonte hetuesinë e rrethi Durrës. Me datën 11/7/1990 në qytetin e Kavajës, u zhvillua ceremonia e varrimit të Josif Budës, i vrarë më 10/7/1990. Gjatë zhvillimit të ceremonisë nga persona të ndryshëm, u hodhën parrudha armiqësore, u thyen xhamat e vitrinave përgjatë bulevardit të Komitetit të Partisë, si dhe u dogj makina e Komitetit të Partisë të rajonit. Nga ana jon, u morë masa dhe kemi filmuar një pjesë të zhvillimit të këtyre ngjarjeve, nga ku kemi bërë të mundur identifikimin. Pas varrimit të dëshmorit Josif Budo dhe shkatërimeve që pasuan, po atë natë në Kavaj, futen tanket për herë të parë në sundimin gjysmë shekullor diktatorial. Lëvizja antikomuniste e Kavajës nuk qenë një veprim i qastit që u ndezë aty e u shua aty. Përkundrazi, ajo doli hapur që nga 29 janari me parullat në gjimnazin e Kavajës e deri më 12 jetor kur u formua Partia Demokratike e Shqipërisë. Me sa duket, Kavaja ishte paracaktuar nga historia për të bërë dallëndyshja e parë e demokracisë në Shqipëri. Tani do të kalojmë në rubrikën edhe shëndeti. Sot kam përzier për të folur e vitaminës B12, si ndikon mungesa e saj në organizmin ton, cilat janë ushqimet ku ne mund ta gjejmë këtë vitamin kaq të rëndësishme për organizmin ton. Vitamina B12 luan një rol shumë kompleks në organizëm. Përveç rolit të saj për energjinë, kjo vitamin është dobishme për shumë prej funksioneve nervore. Roli primar i vitaminës B12. Funksioni kryesor i kësaj vitamine është të nxjerrë prodhimin e ruazave të nervave, të sintetizojë mielinën, e cila është proteina që vesh nervat,
të ruaj ekuilibrat e aminoacideve dhe të detoksifikoj hormonet. Të gjitha këto funksione janë thelbësore për mirëmbajtjen e trurit dhe kujtesës. Përthithja në organizëm e vitaminës B12 varet nga njësër faktorësh ku përfshihet ushqyerja, tretja dhe vitaminat e tjera të pranishme në trup. Në sistemin tretës, vitamina B12 ka nevojë për një protein bartëse me të cilën të lidhet dhe më pas të rrugtoj. Me kalimin e moshës, funksionet organeve humbasin efikasitetin e tyre, gjë që ka ndikim të drejtë për drejtë në stomak. Nëse stomaku nuk sekreton mjaftueshëm acide tretëse, përthithja vitaminës B12 do të jetë e vështirë. Ky proces vështirësohet dhe nga inflamacioni i zorëve, çrregullimet imunitare, anemia dhe përdorimi i disa barnave. Të dhënat tregojnë se nivelet e ulta të vitaminës B12 përshpejtojnë çrregullimet mendore, siç janë dëmtimet e nervave dhe dobësimin e komunikimit mes tyre. Prodhimi i transmetuesve nervor. Nëse organizmi nuk përmban sasi të duhura të kësaj vitamine, atëherë transmetuesit nervor do të jenë më të pakët. Vitamina B12 sintetizon transmetuesit nervor, siç është dopamina dhe serotonina. Kësisoj, paqëndrueshmëria emocionale dhe prishja e cilësisë së gjumit janë të paevitueshme. Mungesa e vitaminës B12 shënjestron dhe sistemin kardiovaskular. Në pamjaftueshmëri të vitaminës B12, enët e gjakut ngushtohen dhe bëhen më të ngurta duke çelur rrugën arteriosklerozës. Të gjitha këto paksojnë çrregullimin e gjakut në tru dhe rrisin gjasat e goditjes nga ishemia. Suplementet e vitaminës B12 ofrojnë mbështetje premtuese për shëndetin e trurit. Vitaminën B12 mund ta merrni dhe nëpërmjet ushqyerjes së shëndetshme. Nëse jeni duampirës, jeni më të rrezikuar nga humbja e kujtesës dhe funksionet e dobësuara të trurit. Ekspertët rekomandojnë që të shmangni regjime ushqimore të pasura me mish që vështirësojnë përthithjen e kësaj vitamine. Por cilat janë disa nga ushqimet me vitamin B12? Sardelet, salmoni i egër, drithrat, qumshti, kosi, djathi dhe vezët. Tani ju ftoj të ndiqni parashikimin e motit në territorin shqiptar. Territori shqiptar për ditën e hënë parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm dhe me diell. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 12 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 32 gradë Celsius. Era do të frymë me një shpejtësi mesatare 1 deri në 5 metra për sekond në drejtimin veriperëndimor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 3 ball, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë: Shkodër 20 deri 32 gradë Celsius, Kukës 12 deri 21 gradë Celsius, Peshkopi 18 deri 26 gradë Celsius, Tiranë 21 deri 32 gradë Celsius, Durrës 22 deri 28 gradë Celsius, Kavaj 23 deri 28 gradë Celsius, Elbasan 20 deri 32 gradë Celsius, Berat 20 deri 31 gradë Celsius, Korçë 13 deri 23 gradë Celsius, Vlorë 21 deri 28 gradë Celsius, Gjirokastër 19 deri 29 gradë Celsius, Sarandë 21 deri 26 gradë Celsius. Tani ju ftoj të ndiqni parashikimin e motit në territorin e Kosovës. Territori i Kosovës për ditën e hënë parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm dhe me diell. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 14 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 29 gradë Celsius. Era do të frymë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare 1 deri në 3 metra për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë: Mitrovicë 16 deri 28 gradë Celsius, Podujev 14 deri 26 gradë Celsius, Skënderaj 16 deri 28 gradë Celsius, Pej 17 deri 26 gradë Celsius,
Prishtinë 19 deri në 27 gradë Celsius, Gjakovë 21 deri në 28 gradë Celsius, Malishev 18 deri në 29 gradë Celsius, Gjilan 18 deri në 28 gradë Celsius, Ferizaj 19 deri në 27 gradë Celsius, Kaçanik 16 deri në 26 gradë Celsius, Prizren 16 deri në 26 gradë Celsius. Të nderuar teleshikues të Drita Televizion, kjo ishte gjithçka e përgatitur në këtë emision. Ndërkohë, ju ftohet na ndiqni në rrjetet tona sociale Instagram, TikTok, Twitter dhe Facebook. Gjithashtu, nëse dëshironi që ta ndiqni live, mjafton të klikoni në webdrita.tv. Kjo ishte gjithçka e përgatitur në këtë emision dhe ju ftohet të ndiqni programacionin në vim të Drita Televizion.